Vetëm pak orë përpara se Lulzim Basha të mblidhte Këshillin Kombëtar për të zëvendësuar Edi Palokën dhe katër sekretar, Komisioni për rithemelimin ishte në Selin Blu për t'i dorëzuar zyrtarisht shkresën e shkarkimit nga Antarësia bashkë me një ultimatum. Kërkohet nga ana juaj që të merrni të gjitha masat përkatëse për ta jetësuar vullnetin e qartë të demokratëve, të shprehur nëpërmjet vendimit kuvendit dhe referendumit si mekanizëm i demokracisë së drejtë për drejtë, duke liruar ambientet e punës së kryetarit partisë, si dhe duke kryer më njëherë dorëzimet përkatëse te Komisioni i Përkohshëm i Rithemelimit Partisë Demokratike deri më datë 5 janar 2022. Refuzimi i vendimit të kuvendit kombëtar, si organi më i lartë statutor i Partisë Demokratike të Shqipërisë, si dhe refuzimi i vullnetit të 23.385 antarëve të Partisë Demokratike, të cilët ratifikuan vendimin e shkarkimit tuaj, do të detyroj antarësinë e Partisë Demokratike të shndërrohet në përmbaruesin politik të vendimit dhe vullnetit të saj. Komisioni me shkresë i jep arsyet e shkarkimit të Lulzim Bashës, ndërsa thot se ai njeh vetëm veten si një organ legjitim në të gjithë Partinë Demokratike. Kuvendi Kombëtar i Partisë Demokratike të Shqipërisë, organi më i lartë i saj në zbatim të statutit, ka vendosur shkarkimin tuaj nga detyra për thyerje të rëndat statutit Partisë Demokratike, për vetësim të kompetencave të organeve qendrore të Partisë Demokratike, si dhe dëmtim të rënd të interesave politike dhe elektorale të saj. 23.385 demokrat, nga 23.879 demokrat votues, kanë vendosur në favor të vendimit kuvendit kombëtar dhe për shkarkimin tuaj nga detyra e kryetarit Partisë Demokratike të Shqipërisë. Shkresa që i kërkon Lulzim Bashës të liroj Selin deri në 5 janari është dërguar për djeni edhe selive diplomatike në vendin tonë.